Skënderbeu është totalisht i përqendruar në ndeshjen e radhës kundër Partizanit, duke lënë mënjanë dhe dosjen UEFA që po kthehet në çështje ditët e fundit. Pavarësisht vështirësisë në këtë takim përballë një kundërshtari të fortë, Skënderbeu do të bëjë më të mirën me një numër të madh mungesash në formacion. Kjo për trajnerin Ilir Daja është një problem më vete, teksa shprehet se do t'i duhet të arnojë formacionin titullar, megjithëse sipas tij kjo nuk është një arsye për t'u justifikuar. Në këtë takim Daja do të kërkojë fitoren me çdo kusht përballë ekipit të Partizanit. Për vetë faktin që këto përballjet midis Skënderbeut dhe Partizanit në këto vitet e fundit gjithmonë kanë qenë të dy luftuara, nuk do nisemi nga fakti që Partizani vjen nga një humbje, sepse në ndeshjen e fundit kishte edhe shumë mungesa, as nga gjendja në tabelën e klasifikimit, dhe do ta vlerësojmë maksimalisht. Një tjetër element që vështirëson ndeshjen e nesërme është fakti që nuk e kemi të gjithë kontingentin në dispozicion. 4-5 lojtarë janë në gjendje gripale, dysa po kanë kaluar Micje dhe Vangjelin, ndërsa Lilaj, Muzaka dhe Vila vazhdojnë të jenë me terapi në shtëpi, kështu që shtoj dhe mungesën e Jashanizës, na duhet të përballojmë këtë ndeshje me pjesën tjetër të lojtarëve, dhe prandaj them që ka koeficient vështirësie, që do thotë të gjithë lojtarët që do të hidhen nesër, edhe ato që do të startojnë në formacionin bazë, ato që do hidhen nga bankina, duhet të japin maksimumin në mënyrë që të shkojmë drejt objektivit marrjes së fitores. Në anën tjetër, në lidhje me dosjen UEFA, trajneri Skënderbeut është munduar të mbajë larg ekipit nga kjo çështje, ndërsa ka shprehur besimin e tij se Skënderbeu do të dalë pastër nga kjo histori. Nuk mund të jesh i qetë në një situatë të tillë, por do të thoja që do ruajmë qetësinë për të pritur vendimin e UEFA, sepse deri në këto momente është një, do të thoja, një kërkesë nga hetuesit e këtyre kompanive të UEFA-s që hetojnë kompanitë e bastëve, kështu që do të thoja nuk kemi pse të ta humbim qetësinë deri në momentin që do presim vendimin, dhe shpresoj që të jetë një vendim i drejtë. Duhet të shikohet edhe çfarë kanë kërkuar ato, po edhe çfarë kanë brenda asaj dosje, çfarë ka një vakum shumë të madh apo keq orientim në disa çështje që i përkasin kësaj. Kështu që për ta vënë publikun në një ballafaqim korrekt të kësaj të dosje, nuk duhet të marrin vetëm se çfarë kanë dosja në raport me Skënderbeun, por çfarë ka dhe në raport që Skënderbeu nuk ka pse të përflitet fare. Takimi Skënderbeu Partizani i vlefshëm për javën e 21 të kampionatit kombëtar të futbollit do të luhet ditën e shtunë në orën 17:00.